Nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirëse erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë zhvillimet më të fundit politike dhe diplomatike në Kosovë dhe Serbi për sa i përket procesit të normalizimit dhe dialogut mes dy vendeve, po do të ndalemi gjithashtu dhe tek opinionet e shumta që po dalin në tregun politik evropian dhe më gjerë, lidhur me zgjidhjen e konfliktit të hershëm mes Kosovës dhe Serbisë. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Berlini të jetë ish ambasadori i Republikës së Kosovës në Gjermani dhe njëkohësisht aktualisht analist, njëri prej analistëve më të rëndësishëm politik të shtypit të hapësirave gjermane, zotin Beq Cufaj. Zoti Cufaj, falenderoj që gjetë kohë për të bashkëbiseduar. Faleminderit, kënaqësi, Franco. Të falenderoj. Beq, duke qenë se ju flisni nga Berlini, mua më ka tërhequr vëmendjen rrëmbimthi që pas datës 17 dhjetor, retorika tejet agresive që po përdor një pjesë e rëndësishme e klasës politike, e elitës politike gjermane, për sa i përket qëndrimit ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe politikës serbe, qoftë brenda vëndit, qoftë dhe jashtë vëndit. Ndani dhe ju të njëjtin opinion? Paka shumë po, Franco. Kemi dy situata të rëndësishme që lidhen me qëndrimin gjerman, qoftë deputetëve, antarë të Bundestagut, ashtu edhe të qeverisë gjermane që ndërlidhen me Vučićin. E para është sulmi terrorist në Bansk, me datën 24 shtator, dhe e dyta është s'ka dyshim edhe zgjedhjet e organizuara në Serbi, të cilat tashmë edhe zyrtarisht në pas të raportit të të dërguarve evropian nuk janë cilësuar si zgjedhje të rregullta, pra ka pas vjedhje masive, përkatësisht blerje masive të votës në Serbi. Janë këto dy momente të cilat Vučićin e kanë vënë në një pozitë jo edhe të këndshme. Po kjo sidoqoftë, mendoj unë personalisht, nuk do duhet na gëzonte shumë për arsye sepse Vučići si politikan dinak që është, në ndërkohë ka bërë disa hapa, sidomos karshi në qëndrimit ndaj Kosovës dhe karshi dy obligimeve që ai përkasi shteti serb dhe shteti që ai e drejton, qeveria që ai e drejton, ka marrë për sipër. Fjala është domethënë për traktatin përkatësisht marrëveshjen franko-gjermane të pranuar nga edhe zoti Kurti, kryeministri i Kosovës në Bruxelles, dhe aneksin e Ohrit. Domethënë nuk është një errësi nëse them që pikërisht në këtë periudhë kohore dhe sidomos pas zgjedhjeve në Serbi, por edhe para tyre, Vučići ka bërë 3-4 hapa të rëndësishëm në kuadër të implementimit të marrëveshjeve në fjalë dhe atë pas takimit që kishte në Bruxelles me kryeministren Meloni, presidentin francez Macron dhe kancelarin gjerman Scholz. Vučići pranoi tabelat e makinave, Vučići pranoi marrëveshjen për pagesat e faturave të rrymës elektrike për serbet në veri, Vučići pranoi përkatësisht lejoi makinat me tabelat Republika e Kosovës që të udhdojnë në Serbi dhe tash së fundmi, ditëve të fundit, kemi edhe hapin e fundit në nënshkrimin e peticionit për largimin e kryetarëve shqiptar nga Veriu. Gjithë këta hapa në sytë e mi janë shkojnë në kuadër të sprovës së Vučićit që paka shumë ta neutralizoj atë rafal zjarri kritikash që ka nga, sidomos nga politikanët gjerman, por njëkohësisht edhe ta ngushtoj pozitën e Kosovës, Prishtinës, përkatësisht kryeministit Kurti. Absolutisht jam dakord, zoti Cufaj, por nga ana tjetër doja të shtoja edhe një element të rëndësishëm. Edhe Britania e Madhe po tregohet tejet e ashpër në retorikën e vet ndaj presidentit Vučić në të dyja elementet. Qoftë për sa i përket sulmit terrorist në Banjsk dhe kam përshtypjen që anglezët dhe gjermanët e kanë informacionin e plot deri ku shkon administrata e
Vučić në organizimin dhe implementimin e sulmit terrorist, por edhe përsa i përket qasjes që ka qeveria serbe, përsa i përket dialogut me Kosovës dhe qasjes së vet për integrim në strukturat euroatlantike. Pra presioni i faktorit ndërkombëtar është thuar disa fish tashmë ndaj presidentit Vučić, kam përshtypjen. Kjo është më se e vërtet, të më thënë qëndrojnë të dyja, ndoshta, ose në pasit do duhet të shtoja edhe një fakt, që dihet të më thënë që qysh nga tashe 20 vite, ka pas gjithmonë një lloj linje të përbashkët, sidomos kur Ballkani është në pyetje mes Londrës dhe Berlinit, më në ekziston një tradit e caktuar, në këtë pikë, dhe pastaj vjen Franca me Italinë që shënojnë ose kanë një lloj bloku tjetër dhe në anën tjetër e kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa për kujtesë, kur kishim debatin e madh në vitet 2018 dhe 2019, na ku isha edhe në detyrë si ambasador dhe nuk do futem në holësira, por ishin sidomos Berlini dhe Londra ato që në mënyrë të fuqishme kundërshtonin edhe mendimin për shkëmbimin e mundshëm të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Po, qëndron, edhe ajo që that ju do më thënë, janë më të ashpra në diskurs, por si rezultat, kemi dy elemente të rëndësishme. Elementi i parë është që të gjitha pikat që i ceka më herët në implementimin e traktit franko-gjerman dhe aneksit të Ohrit, Vučić pa ka shumë ka filluar të lëviz në drejtim si pasoj e këtyre presioneve, sepse Shtetit e Bashkuarat Amerikës karshi Vučićit punojnë me një sistem pa ka shumë tjetër, si që dim, ka një ambasador të rryrë në këto punë, i cili është e një Balkanin tash e dekadat e tëra, dhe do më thënë, nuk do duhej ne tashihnim vetën si gadhimtar në këtë rast, nëse Vučićit i shtohet presioni, sepse Vučićit nëse duam, ka bërë një levizje edhe taktike duke levizur nga Evropa drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës me një investim masiv dhe këtu vite një pikë shumë e rëndësishme investim masiv në kuadër të asaj që këtë vit pritet të ngjaj edhe ajo ngjarje quhet zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në nëntor të këtij viti. Zoti Cufaj, vetëm pak ditë më parë në këtë emision unë zhvillova një bisedë tejet interesante me një ndër politikanët më të njohur në Gjermani, të cilin sigurisht ju e njihni dhe personalisht, zotin Knut Abraham. Dhe ai tha një fjali: dialogu mes Kosovës dhe Serbisë në qasjen aktuale duket sikur nuk po jep rezultat. Ndaj kemi nevoj për një qasje tjetër, të cilin ai e elaboroi, duke nënvizuar. Kemi nevoj për një qasje direkte individuale mes Bruxellit dhe kancelarive perëndimore me Kosovën veçmas dhe me Serbin veçmas dhe më pas se cila të integrohet në bazë të rezultateve që arrin direkt në tregun e përbashkët europian. Pa dashur ta personalizoj, zoti Abraham ka qenë edhe vetë involvuar në jetën e tij të mëparshme para se të bëhej parlamentar në çështjet në fjalë. Por Franco duhet të jemi realist, megjithatë e para deputetin në fjalë shembull është nga radhët e opozitës gjermane. Çështja e dytë është që ne duhet të ballafaqohemi me një fakt të thjesht dhe të sakt. Marveshja e pranuar në shkurt në Bruxelles dhe më pas aneksi në Ohër tashmë kanë filluar të implementohen dhe ajo që vezlia ime din është që qovë Bruxelles, ashtu dhe Washingtoni dhe Londra, sepse Londra ka vijen e saj të posaçme, nuk janë në ndërkohë tepër të interesuara që t'i sjellin në një tavolin zotin Vučić dhe zotin Kurti që të bashkë bisedojnë, sepse, dhe më thënë, në një forma tjetër, këta e quajnë done job, punë të kryer. Dhe më thënë, qoftë Beogradi, qoftë Prishtina duhet të japin rezultatet në implementimin e marveshjeve në fjalë. Dhe në këtë kuadër, Vučić ka bërë hapat,
që i përmendëm më sipër, dhe tani i kanë betur edhe disa të tjerë, të rëndësishëm. I rëndësishëm është natyrisht, ose rëndësishme është çështja e njohjes së pasaportave të Republikës së Kosovës, dhe kjo është duket që ambasadori Hill e përsëriti para e tha para 2-3 ditësh, është çështja e lejimit të Kosovës në antarësim në organizata ndërkombëtare dhe njohja nga shtetet e reja që lidhet automatikisht me ndalimin e Serbisë për lobimin e mosnjohjes ose tërheqjes së njohjeve nga Kosova. Tani këtu vetëm një detaj e kemi shumë të rëndësishëm. Vučić ka bërë 3-4 hapa. Kosova nuk ka dhe shumë të bëj, por për këtë kryeministri, domethënë Kurti, ka dhënë, por ai do ta ketë pjesën më të vështirë të punës, e ajo punë quhet dërgimi i draftit të asociacionit të gjykatën kushtetuese. Këtu doja të ndalesha, sepse masivisht të gjithë bashkëbiseduesit e mi në këtë emision, gjatë gjithë këtyre muajve të fundit, zoti Cufaj, janë shprehur të entuziazmuar me atë lëvizje të kryeministrit Kurti që e pranoi në parim draftin e ri të asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke nënvizuar faktin se ky pranim e shton më shumë presionin ndërkombëtar ndaj palës serbe. Ju besoni që asociacioni duhet të kaloj në gjykatën kushtetuese, qoftë për dimensionin politik të zotit Kurti apo dhe të presidentes Osmani, por edhe për opinionin publik në Kosovë që të qetësoj dhe të paqtoj shpirtin e vet me përmbajtjen e asociacionit? Tani, këtu jemi, kjo është një dilem tepër e madhe, Franco. Entuziazmi që shprehen mysafirët tuaj në studio që keni patur, disa prej tyre kanë pasur rastin t'i përcjelli dhe shpesh keni patur dhe keni qoftë analist, qoftë politikaj me renomi evropiane, rajonale, natyrisht që dhanë si rezultat edhe lëvizjen e Vučićit, do më thënë, poja e kryeministrit të Kosovës pati si pasoi tre elemente, dhe më thënë, dy më pari përmendëm, Banska, zgjedhjet e vjedhura në 10 orë në Beograd, dhe poja, mes tyre dhe poja e kryeministrit Kurti. Andaj Vučić lëvizi, çështja është që zoti Kurti don edhe më shumë të nxjerrë, tani kemi konfliktin më të ri rreth heqjes së dinarit nga tregu monetar në Kosovë, pas vendimit të BÇK-s, dhe çështja është tashti, nuk do them ndonjë sekret, sepse është sekret publik që në Kancelari Evropiane flitet, përfshi edhe në Berlin, është dilema e madhe nëse zoti Kurti do ta dërgoj draftin e asociacionit në gjykatën kushtetuese para apo pas zgjedhjeve që do mbahen në Kosovë. Por një fakt është, obligimet në të cilat kryeministri i Republikës së Kosovës ka hyrë me pranimin e marrëveshjes franko-gjermane dhe aneksin e Ohrit janë obligime ligjërisht të njohura ndërkombëtarisht. Pas zgjedhjeve, sepse Kosova futet në vit zgjedhor, domethënë nga shkurti, pas zgjedhjeve nëse ato do mbahen në pranverë apo në verë të këtij viti apo edhe në vjeshtë, qoftë edhe në dimër kur është afati i fundit, kushdo që do e emëroj qeverinë e re dhe do e drejtoj qeverinë e në Kosovë, këto obligime do i marr përsipër. Personalisht nuk mund ta komentoj draftin sepse nuk jam jurist, por në draft ka gjëra të cilat janë tepër të palakmueshme për Kosovën, por edhe kjo vjen si pasojë e politikave jo edhe të mençura të zotit Kurti që ka bërë në dialog, sepse Kurti ka thyrë një traditë, Franco. Tradita politike shqiptare e Kosovës, po edhe gjithë liderve shqiptarë në Ballkan, që nga rënja e komunizmit ka qenë aleancë me perëndimin. Do më thënë, qoftë lëvizja pacifiste, doktor Rugoves, ashtu edhe krejt e UÇK-s në politikat e dyne kanë bashkë ecë me perëndimin. Zoti Kurti bëri një qasje tjetër dhe si pasojë na erdhi ky draft kaq i keq i asociacionit. Nëse ai do i qëndroj, nëse do i qëndroj përkatësisht bej ball këti drafti përkatësisht mos implementimit të ti të shojmë, por dhe fare për fund, mos harojmë, Franco,
Neve, qeveria e Republikës së Kosovës, si qytetarë të Kosovës, kudo që jemi, qoftë në diaspor, qoftë në Kosovë, nuk është duke na treguar pasojat e sakta të sankcioneve në të cilat Kosova është. Pikërisht. Kosova është në sankcione dhe është duke humbur miliona, qindra miliona euro. Dhe sankcionet nuk do hiqen. Sankcionet nuk do hiqen pa u implementuar pikat në fjalë, ashtu si që dhe Vučićit që do i nxirret si parakusht për hapje të kapitujve në negociatat për bashkimin e Europian, kapitujve 3, nëse nuk i përmbush dy obligimet në fjalë. Ambasador Cufaj, doja të tërhiqja vëmendjen tuaj tek jam i bindur që e keni lexuar një deklaratë shumë e fortë James O'Brienit, thënë dje nga Shkupi, ku ai e nënvizoi marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit janë udhërrëfyesit e të dyja vendeve për të ecur përpara në normalizim dhe integrim në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, në qasjen tuaj, zoti Kurti me në situatën aktuale, nëse do të dëgjonte të këtë emision, çfarë do të këshillonit për sa i përket implementimit të detyrave të shtëpisë që ka Kosova në raport me partnerët ndërkombëtar, gjithmonë në raport me marrëveshjen e Brukselit dhe të aneksit të Ohrit? Unë nuk do ta këshilloja, unë personalisht besoj që zoti Kurti nuk ka shumë këshilltar, sepse po që se do kishte këshilltar ose do ishte i më i mençur të pranon dhe vetëm këshillat e miqve ndërkombëtar, nuk do të kishte sjell Kosovën këtu ku e ka sjell me gabimet e tij. Dhe nuk do merrim një draft kaq të keq që kemi marrë për asociacionin. Është shumë e rëndësishme kjo të potencohet, që drafti, teksti, është kaq i keq dhe i dëmshëm për Kosovën, fal gabimeve që zoti Kurti ka bërë, fal kapërthurjes që zoti Kurti ka bërë. Zoti Kurti Franko ka në pushtet me njohjen qendër. Ne kemi një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve, që ajo që në opinion të ne quhet njohje formale, është një lloj njohje formale, por ai ka në pushtet me një premtim tjetër. Prandaj zoti Kurti është në një dilemë jetike. Dilema e tij jetike është se cilën rrugë ta zgjidhë, domethënë, po që se zoti Kurti pranon asociacionin, me këtë të shpron militantin e tij, cili i ka dhënë një kurs pranoj asociacion. Po që se zoti Kurti nuk e pranon, përkatësisht implementon asociacionin, ka një problem madhor, të cilin e paguajmë të gjithë ne si qytetarë, dhe ajo quhet sankcionet që Kosova ka në një anë, dhe në anë tjetër këto sankcione nuk do hiqen. Ky është problemi, domethënë, nëse Kosova në një formë tjetër deri më tash dënohej me mos liberalizim të padrejt të vizave, edhe për shkak të çështjes së dialogut, gjë që kur nuk flitej në publik, tani kemi një situatë të re kur Kosova është në nën sankcione fal politikave të gabuara në qasjen ju ndaj Beogradit, por ka shi bashkësisë ndërkombëtare, pra, ka shi politikanëve tonë. Më në dilema e ti është e mamë, pra ndaj unë them që ky do e zel rrugën e tretë, dhe rruga e tretë do jetë Kosova do shkojë shumë shpejt në zgjedhje. E me gjitha të zoti Cufaj, ju e përshkruat me mjaft thjeshtësi dhe shumë qartësi, por duket sikur politikisht zoti Kurti ndodhet mes Shiles dhe Karibdës, nëse mund të bëj këtë paralelizëm. Por doja opinionin tuaj, jo vetëm si ish diplomat, por edhe si një ndër analistët më të mpret të shtypit ndërkombëtar. Gjykuar nga retorika që po përdor zoti Kurti, kur ballafaqohet me opozitën për sa i përket asociacionit, ju shihni ndonjë trend të ti për sa i përket mënyrës se si do të operojë ai pikërisht me asociacionin? Unë e shoh, Franco, çështja është në sytë e mi paksa më ndryshe. Zoti Kurti nuk ka ndonjë retorik. Domethënë ne duhet të jemi real, ju si Euronews them në tre vitet e ti të pushtetin duket e keni pas një apo dy herë në një intervist. Zoti Kurti nuk përdor retorik,
Ne kemi një situatë shumë të çuditshme në Kosovën në këto 3 vite. Domethënë, ne kemi në një anë mazhorancën, që ne në Kosovë i themi shumicën, kemi mazhorancën, e cila për, me 50% në 3 vite pushteti ka bërë me një kor propagandë kundër opozitës, me narracionin e kanë shkatruar Kosovën, e kanë shkatruar vendin, e kanë shkatruar. Dhe në anën tjetër, kemi atë forcën ose magjin në thojza të sugestioneve që Zoti Kurti u bën militantëve të tij, militantëve partial. Domethënë, sugestionet në forma të ndryshme. Të themi, Zoti Kurti pas zgjedhjeve në Kosovë u emëru kryeministër, pyetja e parë, a do shkojmë drejt bashkimit? Jo, sepse s'ma lejon kushtetuta e Kosovës. Por njëkohësisht Zoti Kurti futet në zgjedhjet e Shqipërisë dhe me këtë përçon një sugestion të votusi i ti, të militanti i ti që unë se kam harruar premtimin e moqëm, njëjt me Macedoninë. Do më thënë dhe pastaj në këtë ta them taktik të ti, sugestive, për të dërguar në një anë të në përmes mesazheve të tij, mesazhe po të votuesit të tij për të përshuar mesazhe sugestive dhe në anën tjetër propagandën. Pyetja që shtrohet është kjo në zgjedhjet e ardhshme që do mbahen në Kosovë, domethënë është nëse do i mjaftoj Zotit Kurti vetëm forca e tij sugestive dhe përmes përshpëritësve ose lexuesve të buzëve të tij që janë kanale televizive që i kemi në Kosovë, si që keni edhe ju në Shqipëri e që thande janë edhe në Gjermani, apo vërtet do balafaqohet me faktin që ai është në një forma tjetërën tashe 5 vite i pari në skenën politike të Kosovës. Dhe arritjet e qeverisjes së Zotit Kurti, qeverisjes së prendshme të Zotit Kurti, lënë shumë për dëshiru, Franco, do më thënë lënë shumë për dëshiru. Opozita në Kosovë, unë daloj pak sa prej këtyre qëndrimeve që ne në Kosovë s'kemi opozit ose që opozita s'ka bërë asgjë, unë them që opozita ka bërë në suazat të mundësive të saj në Kosovë, ka dërguar ligje tepër të rëndësishme të qeverisjes Kurti në gjykatën kushtetuese, të cilat edhe i ka rrëzuar gjykata kushtetuese, ka hedhë poshtë, sepse tendenca e Kurtit ka qenë që të kapë jo vetëm pushtetin, po edhe shtetin, do më thënë, dhe këto natyrisht do i faturohen në zgjedhjet e ardhshme që do mbahen në Kosovë. Fare për fund që për mua është shumë e rëndësishme, ne do kemi vetëm një dilemë, Franco. A do jetë votuesi i Zotit Kurti po aq i mobilizuar dhe a do i mjaftoj ati votuesi vetëm forca e sugestionit që ai u ka bërë në këto 3 vite ose 4 vite pushteti, sepse ishte edhe Kurti një, apo do mobilizohet opozita edhe për kundër faktit që s'është e bashkume dhe do marrë më shumë vota se Zoti Kurti. Pastaj vim të dilema e madhe. Unë personalisht nuk pres që Zoti Kurti do implementoj asociacion në këtë qeverisje dhe në këtë konstelacion, dhe pyetja e madhe është kush do e bëj asociacionin. Domthonë, kush me kë do e bëj asociacionin, sepse nuk kemi nga ikim, na pëlqeu s'na pëlqeu. Pikërisht, unë doja ta riktheja pak vëmendjen pas kësaj analize teje të kthjellët Zotit Cufaj, tek një element. Si i vlerësoni ju raportet aktuale mes kryeministrit Kurti, qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Personalisht ndjej një tërheqje të Gabriel Escobar nga dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, por shikojmë një lloj vakumi që e ka mbushur Zoti James O'Brien. Ju, si e lexoni këtë realitet diplomatik në raportet shumë të rëndësishme, ndoshta jetike, të qeverisë së Kosovës me Washingtonin zyrtar? Franco, ne në 3 vitet të pushtetit të Zotit Kurti dhe presidentes Osmani kemi shënuar një rënje masive sa i përket marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nuk është ndonjë sekret, do më thënë, që nëse them që do më thënë vetë fakti që nuk ka pasur vizitat larta qoftë
nga Kosova në Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe nga Washingtoni në Kosovë, flet për shumë çka, që është përkeqardhje. Më thënë, i lemanash forcat e sugestionit që provojnë të dërgojnë militantet partijak apo militantet e studiove televizive, do më thënë. Unë nuk e di nëse kemi një tërheqje të zotit Escobar dhe futje në skenë të zotit O'Brien, teknikisht nuk e di, faktër që nga perceptimi keni absolutisht të drejt, por një gjë e di, dhe ajo është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin me urgjencë së bashku me aleatet evropian nga Kosova të filloj në implementimin e asociacionit. Ky është fakti. Absolutisht, këtë nënvizoi dhe zonja von Kremon, e cila ndoshta me pak nerv u shpre, nuk shikoi protagonizëm që secili vend të përmbush detyrimet e veta përballë marrëveshjes së Ohrit dhe marrëveshjes së Brukselit, por siç u shpre ajo në mënyrë eksplicite, ata presin se kush do ta hedhë i pari i hapin dhe si do të reagojnë ndaj hapit të kundërshtarit. Pra kjo logjik duket sikur nuk po funksionon ende, kam përshtypjen, mbi të gjitha në Kosovë. Po nuk mundet të funksionojë, Franco, sepse është problematike kur votuesit i premton diçka tjetër dhe partnerëve ndërkombëtar, partnerëve të fuqishëm ndërkombëtar u premton diçka tjetër. Domethënë, ky është një rast eklatant i politikës së gabuar. Domethënë, kjo është edhe një shenjë e një dobësie prej bushtetasi, sepse bushtetasit e mdhenj, bushtetasit e zot dalin para opinionit, mbledhin akteret, partneret, opozitën dhe bisedojnë për këto çështje. Janë probleme tepër të mëdha, por probleme, me këto probleme tek e fundit do ballafaçohet votuesi i Kosovës dhe do e thot fjalën e tij. A është domosdoshme zoti Cufaj për të bërë jo për të rihapur bisedën, por për të marrë opinionin tuaj direkt. A është domosdoshme mbajtja e zgjedhjeve parlamentare sërish në Kosovë pikërisht për shkak të këtij fakti, nevoja dhe domosdoshmëria për të implementuar asociacionin e komunave me shumicë serbe, e cila është jetike për të ardhmen europiane dhe euroatlantike të Republikës së Kosovës. Është pyetje me vend, Franco, tani ma thuani ju mua kryeministrit të Kosovës dhe qeverisë së Kosovës nuk i duhet vota në kuvendin e Kosovës për të miratuar në dërgimin e draft statusit në gjykatën kushtetuese. I duhet vetëm një vendim qeveritar. Pyetja që bëjnë partnerët ndërkombëtar të zotit Kurti është kjo, pse se dërgoni? Dhe përgjigja e tij është, duhet ta heqë edhe dinarin nga veri. Okej, a më thënë, janë çështje që na kushtojnë, janë të kushtueshme. Dhe pyetja juaj është po ashtu me vend, sepse ne jemi para një udhkryqi ku, do më thënë, qështja është, nuk pëson vetëm partia e Zotit Kurti, ose Zotit Kurti si politikan posti i ti, por ne, Franco, nuk e kam parë që është ledzu në, ose është thënë media tona, planeti tokë në këtë vit hynë në zgjedhje. 4 presi 2 miliard banorë si vjet do shkojnë në zgjedhje. Mediat e mëdha botërore, New York Times, Frankfurt Allgemeine, kanë quajtur viti festivalit të demokracisë. Në mbar globin tokësor do kemi zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Europë në qershor zgjedhjet për Parlamentin Evropian, zgjedhje në Indonezi, në Indi, në Pakistan, do më thënë gjysma e njerëzimit shkon zgjedhje. Dhe dilema e madhe është kjo, nëse Kosova do ketë luksin apo fuqin, flas me gjuhën natyrisht paksa ironike, luksin apo fuqin, që të rezistoj partnerëve ndërkombëtar, Shteteve të Bashkuara dhe Europës, deri në, themi, mars, fund të marsit të këtij viti, dhe të mos e dërgoj draftin, sepse në prill dhe maj, Evropa është në fushatë.
A dhe është në fushat e Parlamentit Evropian dhe njëjtë është situata edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht, dhe krejt natyrshëm, zoti Cufaj, arritëm në pyetjen e fundit. Besoni se do të rezistoj zoti Kurti, sepse është e vërtet që e gjithë bota, një në katër qytetar të botës, merë pjesë në zgjedhje politike parlamentare gjatë këti viti si pas BBC-s. Por nga ana tjetër, pikërisht ky presion i rritur i Shteteve të Bashkuara dhe i kancelarive perëndimore që të ecet me procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbis. Pra ky presion është në rritje, ndërkohë që palët vazhdojnë dy protagonistët në teren duken shumë të rezervuar në hapat që hedhin. A do t'i rezistojnë ata presionit ndërkombëtar duke qenë se ky është në rritje edhe për shkak të konfliktit në Ukrainë, edhe për shkak të luftës në Izrael, edhe për shkak të sulmeve të Huthit, edhe prej vendeve të tjera ku që po shndrohen në hotspot-e ndërkombëtare. Nuk e di për vuçisin ne kemi vështirë dhe në një formë tjetër edhe nuk ndihemi shumë të obliguar të flasim. E vërtet. Është që ai është duke bërë diçka sa i përket Kosovës, çështja është që Kosova është e gjithëve. Qeverit shkojnë dhe vinë, kryeministrat shkojnë dhe vinë dhe secili nga ne duhet ta jap kontributin e tij qoftë edhe në diskurs publik. Fakti është që Kosova është nën sankcione. Fakti është që Kosova do vazhdoj të mbetet e izoluar, nuk do ketë antarësim në Këshillin e Evropës, nuk do ketë levizje përkatësisht thithje të fondeve nga Bashkimi Evropian dhe projektet kapitale të saj. Kemi paralajmërimin për ushtrimet më të mëdha të NATO-s, 90.000 ushtar të NATO-s që do mbajnë ushtrimet stërvitjet e tyre ushtarake brenda 3 muajsh. Dhe Kosova njëherë u përjashtua nga Defender dhe tash kemi dilemën e madhe nëse ushtria e Kosovës do jetë pjesë atyre ushtrimeve. Dhe më thënë, kemi një zinxhir të tërë me pasoja dhe them që unë personalisht mendoj që do të ishte një pyetje legjitime që Zoti Kurti do të duhet u abente qytetarëve të Kosovës dhe ajo pyetje legjitime do të duhet të ishte nëse duan t'ja japin votën partisë së tij dhe atij për të vazhduar qeverisjen siç e ka bërë deri tash, sidomos në situatën në të cilën ai vetë ka sjell Kosovën, qeverinë e tij dhe obligimet që ka marrë në emër qoftë qeverisë së tij dhe me këtë edhe të Kosovës. Kjo është shumë e rëndësishme. Absolutisht. Dhe moralisht kujtoj që do të ishte domethënë gjëja më e duhur që ai do të duhej ta bënte këtë vit kurdo, por frika ime është që sa më shumë që vonohemi, mund të futemi rreziqeve më të mëdha. Prandaj, mbase është më mirë që zgjedhjet të marrin sa më shpejt në Kosovë, mënyrë që të shohim se ku do dalim dhe të ripozicionohemi. E qartë. Të flasë votuesi i Kosovës bashkë me votuesin e shumicës së planetit ju përmendet disa elemente dhe Evropa ka po ashtu hallet e saj edhe të brendshme. Post konflikteve kemi zhvillimin e ekstremit të djathtë, problemet që do më dhënë gjithandej keni pa në Gjermani, që anëgjët me demonstrata, me çdo gjë. Kështu që nëse ne mendojmë që fokusi i Evropës dhe fuqive të mëdha do jetë vetëm drejt nesh, është i gabuar. Por fokusi vazhdon dhe kjo u dëshmu para dy ditësh në Shkup, premtimet, do më thënë, janë të qarta, por edhe udhërrëfyesit janë tepër të qartë, për Kosovën dhe Serbinë, tashmë është e vullosur, marrëveshja franko-gjermane dhe aneksi i Ohrit janë para kushtet për të ecë para. Zoti Cufaj, të falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam shumë mirënjohës. Faleminderit Franco, përshëndetje edhe për ju dhe shikuesit tuaj çdo të mirë. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshin.